Në ditën e tretë të fushatës zgjedhore, koalicioni LDK a kërë alternativa të premten hapën fushatën zgjedhore në Prizren dhe shpalosën programin qeverisës para simpatizanëve të tyre. Kandidati për kryeministër i këtij koalicioni Abdullah Hoti, dhe sinim dhe qeshuri dhe tjetë një referendum për të armën e Kosovës. Këj koalicion është e vetmi alternativë për të armën e Kosovës pas një përjashtim. Jemi të vetmi që mund qeverisim e durë të pasra, jemi të vetmi që mund të promovojmë zhvillim ekonomik sektorit privat. Kryetari LDK-s Isa Mustafa, dhe se fitore është në duart e këti koalicioni, dhe fitore është në duart e Prizrenit. Pres që do të punojnë CPMC-t Prizrenit, fshat e qytet, gjdo lagë, gjdo rrugë, me gjdo qytetarë, të bindin se kjo është koalicioni, kjo është programi, kjo është kryeministri jonë, zotë Hoti, këta janë deputetet më të mirë dhe lista më mirë deputetve që janë ofruar. Presidenti i Aleancës Kosova e Re Bezet Pacolli, thas që qytetarët e Kosovës këtë koalicion e quajnë koalicion të shpresës, pasi ai jetëson shpresën dhe do të bëjë Kosovën madhështore, ashtu si qytetarët e Prizrenit e dëshirojnë. Në datën 11 qershor, dilni të gjithë, masovikisht, ju me familjet e juja, parifisin e juj, votoni për këtë koalicion. Kjo është koalicion i shpresës, kjo koalicion i armëris, serinis tanë, brekullushme. Edhe Mimoza Kusori Lila nga Alternativa ka siguruar qytetarët e Prizrenit se programi këti koalicionit do të implementohet në tërsi për zhvillimin e gjithëmbashëm ekonomik. Deri sa kryetari Levizjes për Drejtësi, Sulejman Qerkezi, tha se është katruar ky vend dhe është katandisur deri në këtë gjendje. Sipas tij, ka munguar shpirti dhe urësia e popullit në qeverisje, andaj nevojitet ndryshime.